جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. Cili është pejgamberi i tretë? Pejgamberi i tretë që njerëzimi e njef krejt, është qaj që na ja këna fillu me full. E ajo është Idrizi alayhi salam. Kjo është pejgamberin. Mi po sot veç e përmana sot pra unë hutbeja kjo, se cili është rënditja e Idrizit. Veç, nëse mujna me përfundu këtë hutbe dhe tjetën, veç cila është rënditja e Idrizit alayhi salam. Ndërsa për Idrizin dhe veçanti, do të flosmi ankas për Idrizin alayhi salam, argument Allah azze ve gjel, Idrizin alayhi salam nuk e ka përmen në shumë vende në Kur'an. Me mbledhën krejt Kur'anin Idrizin alayhi salam e ka përmen në dy ajete, ose në dy vende. E ka përmen Idrizin në dy vende. Për që ato dy vende, që ka përmen dhe të ke ka përmen, normal që kena me mojtë khutbe dhe veçant, e pasaj ku e përmen Allah azze dhe thët, Wadhkur fil kitabi Idris, innehu kane siddiqan nebije, dhe ti përmendjen liber, përmendjen Kur'an e Muhammed, përmendja njerëzimit, se Idrizi, përmendja Idrizin, se a i ka qenë njëri sinqert, dhe ka qenë pejgamber. Interesant që ka përmend fillimi sinqert tani pejgamber. Do ta mojna në hutbë, do ta sqaroj na këto inshallah ku ti vjenani. Thot wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Edhe këtë Idrizin e kanë ngrit shkollë të lartë, e kanë ngrit lart. Nga kjo, edhe Ibn Kathiri në Bidaya wa Nihaya, që përmenda vend tjetër, e ka përmend se thot pas i parit, parit njëri, prej njerëzimi që ju dho pejgamberlëku, pas Ademit dhe Shitit, thët është Idrizi alayhi salam. Pro pejgamberi që na flosmi, është pejgamberi i tretë në rodhë. Edhepse, sa për informim, një pjesë ulemove, një pjesë dietarve, kanë thonë se i treti në rënditje, është, ose tashtë e Koranin të Nuhi, edhe Idrisi ka qenë pas Nuhit, mi po na hesmi në ato që e njofë mi, ma, ose që është e njofë të dhe që njifët ma asakta, është se ka qenë para Nuhit.